Mustafa Varoshi është emri që mban një nga rrugët më të vjetra, por edhe më të rëndësishme të qytetit të Durrësit. Prej vitesh në këtë aks nuk vijej dorë dhe degradimi i saj e kishte bërë atë thuajse të pakalueshme. Por që nga data 4 qershore këtij viti, për rikonstruksionin e saj por edhe të dy degëzimeve të tjera të kësaj rruge, të rrugës së Kuminit dhe të Petraq Boshnjakut, është lëvruar një fond me një vlerë mbi 5 milion lekë. Shtrimi i kësaj rruge, ndryshe nga pjesa dërmuese që janë të shtruara me asfalt, po bëhet me gur dekorativ duke i dhënë një pamje krejt ndryshe. Momentalisht, pas shtrimit të pjesës mbrapa Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu, po punohet ritmikisht për gërryerjen e asfaltit të vjetër, shtrimin e tubave kulluese dhe vendosjen e pusetave në gjysmën e rrugës pranë godinës së postës shqiptare. Afati i përfundimit të këtyre punimeve është parashikuar 60 ditë.